praktik asgjë që sheh nuk është e ngurtë. Çdo gjë është dridhje. Kjo fraze e thënë me zë të ulët mund të ndryshojë gjithçka, sepse nëse ajo që ju e konsideroni reale, trupi juaj, shtëpia juaj, e gjithë bota, nuk është gjë që tërvetse energji që lëviz me ritme të ndryshme, atëherë materia pushon se keni një burg dhe bëhet një simfoni që mund të dirigjoni. Ne jetojmë të blokuar në iluzionin e dendesise, ne prekim një tavoline, shohim një mal, ndjeqme token nën kembet tona dhe besojmë se ato janë të forta, të pandrishueshme. Por në realitet, çdo atom, çdo kelize, çdo mendim vibron në një frekuencë specifike, dhe ne atë rgjetet e padukshme valesh këndron selesi i vetë krigjimit. Të lashtet e dinin kete, në tempushte e Egjiptit. Të inisuarit flisnin per fjalen kryjuese, tingullin ke i gjepte forme kozmosit. Në Indi, të urtet resitonin mantra ke, me shume sesa fjale, ishin kode vibruese të afta per të ndryshuar vete digjen. Dhe në shkollat hermetike të Aleksandrise, tu heq se kushdo ke kontrolon frekuencen e tij, kontrolon fatin e tij. Ajo ke fizika kuantike sapo ka filluar të eksplorojë. Këto termet e lashta e kanë kuptuar tashme me intuite. Universi nuk është një makine e ftohtë, por një fushë e gjallë energjie të ngjeshme. Çdo emocion është një note, çdo mendim, një vale. E gjithë gjeta juaj është një melodi që rezonon me atë që zgjidhni të ngjeni. Dhe nëse me soni të akordoheni me vibrimin e duhur, i gjithë e universi do të duhet të ju përgjigjet. Jo permes magjise, por permes rezonanses, sepse ngjashëm gjatërhek të ngjashmin. Dhe ajo që vibron në dashuri nuk mund të bashkëgjetoje me frekuencen e frikes. Imagjinoni mendjen tuaj si një pirun akordimi. Kur mendon, leshon një frekuence. Kur ngjen, e amplifikon atë. Dhe kur vepron nga ajo dridhje, i gjithë e universi për shtatet me tonin tënd. Kështu lindin rastesita, mundesit e sinkronizmat. Ato janë përgjigje harmonike nga fusha e energjise që ju rrethon, por pak veta i kuptojnë ato. Shumica kërkojnë të ndryshojnë materien nga brenda vete materis. Ata luftojnë, detyrojnë, frustrohen. Personi i mensur, nga ana tjetër, ndryshon se pari dridhjen dhe bota fizike riorganizohet. Në këtë video, do të zbuloni pse gjithçka është energji. Si izoteronin të lashtet frekuencat e krigjimit dhe mbi tek gjitha. Si mund të ngrini dridhjen tuaj për të beri arkitekti i vetërishem i realitetit tuaj. Sepse nuk je një trup që përpiket të ngregje shpirtin e taj, ti je një shpirt që luan sikur është materie. Dhe kur ta kushtosh kete, do të kuptosh se universi nuk është diçka jashtë tegje, por një zgjatim i gjallë i energjisë sate. Misteri i energjisë që do gjë që ekziston nga një il që digjet në pafundesine e hapesires deri të mendimi i shpejte që te kalon në përmendje. Vibron. Asgjë nuk i shpeton këti i ligji. Ajo që ne e kuajme gjete, në realitet, është një vale e përhershme frekuenkash që ndërturen, transformohende i përgjigjen njëra qetres. Ti, une, toka, emocioni, fjala. Çdo gjë është dridhje e moduluar në intensitetet e ndryshme. Hermes Trismegistus e mesoj kete midjavjacare me pare në plakat e kivalionit. Asgjë nuk pushon, gjithçka levis, gjithçka vibron. Nuk ishte poezi, ishte shkencë shpirtërore. Hermesi e kuptoj se materia është vetëm energji e ngadalesuar, një fushë e padukshme e kondensuar në forme. Ajo që ju e perceptoni si të ngurte është thjesht një frekuencë e ulët. Ak e ngadaltesa shkisat tuaja e perceptoj në si ketesi. Por në sferën e padukshme, gjithçka pulson. Kur merrni frime, ju po shkembeni energji me kozmosin. Kur mendon, leshon vale që përhapen për të i kafkesate. Çdo fjale që shkipton, ndryshon fushen për rreth tegje, sepse tingulli nuk është thjesht agjer në lëvizje. Është dridhje i strukturuar, geometri në lëvizje. Kjo është arsyeja pse kulturat e lashta i kushtonin kaq shumë rendesi fjales se folur, kenges, mantrave. Ata e dinin se zeri njerëzor mund të ndërtoje ose shkaterroje realitete. Në tempusht egjiptiane, i inithuari reciton të emrat e shenjte për të thirrur forcat kozmike. Në Indi, yogistet kendonin Om. Tingullin primordial kë, si pas tyre, idha jete universit. Në kytetërimet amerikane, shamanet kuptonin se një daule nuk ishte thjesht një instrument, por një ure vibruese midis boteve. Të gjithë flisnin për të njëjtin parim në gjuhet e ndryshme, fukin e krigjuese të frekuences. Edhe shkenca moderne po fillon të arrigjet e njëjtin kufi.
Fizika kuantike zbulon se elektronet ekzistojnë si vale probabiliteti, se vezgimi modifikon sjelljen e materies dhe se gjithçka është e lidhur nga një fushë energjie ko i përgjigjet vetëdigjes. Ajo që Hermesi dhe digjetaret lindore e kuanin eterose prana, shkencetaret sot e përshkruajnë si fushë kuantike. Emrat ndryshojnë, por thelbi mbetet i ngjajtë. Çdo emocion që ngjeni kanë gjë në shkrim unik vibrues. Dashuria, miren gjogja dhe gëzimi vibrojnë, në një frekuencë të lartë, duke krijuar harmoni. Frika, fagji dhe zemërimi vibrojnë në një frekuencë të ulët, duke krijuar dendesi. Mendimet tuaja nuk ekzistojnë vetëm brenda gjush, ato projektohen jashtë, duke formuar strukturën energjike përreth gjush. Kjo është arsyeja pse njerëzit duket se tërheqin modelet e caktuara ose përsërisin të ngjashtat për vogja. Dritja e tyre i lidh ato me realitete ekuivalente. Universi nuk është i rastësishëm, është një simfoni, dhe gjeni si muzikanti ashtu edhe instrumenti. Të mesosh të kuptosh energjinë do të thotë të kuptosh se realiteti nuk është gjashtë, por përkundrazi buron nga brenda, nga frekuenca gjuajnë e materie. Kur e kupton këtë, nuk përpikesh me ta kontrollosh botën. Meson të sintonizohesh. Lidhja shpirtërore. Nëse gjithçka është energji, atëherë spiritualiteti nuk është një besim, por një shkencë e shpirtit. Çdo mendim, emocion dhe frime margje që kalon ne për trupin tuaj ndryshon frekuencen që emetoni në univers. Në sferën e padukshme, gjugjenin gjë në të në një simfoni me tema dhe kozmike, dhe kurajon të eshta e akorduar me dashuri. Prani dhe vetëdigje. I gjithë realiteti fillon të përgjigjet. Buda tha, gjithçka që gjemi është rezultati i asaj që kemi menduar. Gjë e vërtetë e tele rezonon në këto fjale. Mendja është alkimisti që transformon energjinë. Nëse mendoni me frike, dritja gjuaj të kuret, duke krijuar një fushë të dendur që shtremberon perceptimin tuaj. Nëse mendoni me mirënjohje ose pasion, ajo energji zgjerohet dhe fillon të tërheqë rrethana që paskirojnë të ngjashten dritet e brendshme. Shpirtërorja nuk është e ndarë nga fizike, është parimi që e mbështet atë. Mjeshtri Saint-Germain me sua fukine, e uendab jam. Një pohim vibrus që nuk është thjesht gjuhë, por një tirgje e fukise. Kur thua unë jam, ti po shkipton frekuencen e ke një se paster, jehonen e zgjarit hishnor që digjet në kënder të shpirtit tënd. Sa herë që perserit, unë jam drita, unë jam dashuria, unë jam pakja, ti po leshon një urdher vibrues per universin, një dekret që rikonfiguron energjinë brenda dhe peret të gjë. Të lashtet edinin se trupi i njerëzit ishte një tempull rezonans. Në gjoks, kundodhet zemra, fushame e fukishme elektromagnetike e trupit vepron si një portal. Dhe ne hapesiren midis vetullave, i ashtu kuashturi siri i tretë, agjo pike e nderuar nga kak shumë e tradita. Shtrihet një prag qeter vibrues, porta drejt shikimit të brendshëm. Kur mendja dhe zemra vibrojnë në harmoni, vetja zgjohet. Imagjinoni për një moment trupin tuaj si një instrument të shenjtë. Nëse e akordoni siç duhet, me mendimet e karta, emocionet e larta dhe kellim të paster, ai behet një kanal përmes të cilit energjia hajnore rgjet pa rezistence. Por nëse e mbushni me zhurme, disime dhe mosmarrëveshje, melodia shtremberohet dhe gjeta fillon të hambase ritmin e saj natyror. Prandaj, praktikat shpirtërore, me shumë sesa ritualet, janë teknologji të vibrimit. Meditimi keteson mendjen dhe rrit frekuencen. Mantra urdhëron energji të shëndoshe. Frymëmarrja e vetëdijshme hap kanalet e brendshme. Lutja lidh shkëndijën njerëzore me burimin universal. Në atë gjendje, spiritualiteti pushon se keni një koncept dhe behet një përvoje. Në gjendje se hijnorja nuk është në kjegj, por përkundrazi pulson në çdo kelize, vibron në çdo atom, merr frymë me ti. Dhe kur e arrin këtë kuptim, nuk keme nevojë të kërkosh shenja gjashtë. Frekuenca jote behet shenja. Universi, i cili dikur dukej i larget dhe i heshtur, fillon të përgjigjet me saktësi matematikore. Mendimet tuaja behen magnete, emocionet tuaja janë qelesi dhe prania gjuaj, ngjëure midis shpirtit dhe materies. Si të vibroni në frekuencë të lartë, vibrimi i lartë nuk është një metafore, është një teknologji shpirtërore. Do gjë që mendoni, toni dhe beni leshon një frekuencë që ose gjulid me rgjedhen universale ose gjundan nga agjo. Ata që ezoterojnë këtë ligj nuk luftojnë kundër realitetit. Ata e formesojnë atë nga brenda. Imagjinoni trupin tuaj si një antene kozmike.
që do mendime shtëngje singjal, që do emocione shtëngje rime elektrike, që transmeton informacion në fushën kuantike. Nëse ai singjal vibron nga frika, faji ose mungesa, universi reflekton të ngjashten frekuense. Duke gjusjelle me shume nga ajo që keni frike. Por nëse vibron me dashuri, mirëngjogje dhe siguri, kozmosi përgjigjet me sinkronizime, mundesi dhe mrekulli. Hapi I pare për të rritur vibrimin tuaj eshte të monitoroni mendimet tuaja. Mendja njerëzore eshte si një kopsht, mbil dashuri dhe bukuria do të lulezogje, mbil dishim dhe erresira do të mbigje. Që do mengjes, per para se te shkiptosh një fjallet e vetme, vere se qfare në gjen, nëse ke hidherim, mos e refuzo ate. Thiteni, vezgogjeni dhe lirogjeni. Gjo që liron energjina e balokuar ke gjumbante në një frekuense të ulet. Pastaj, gjinit e vete di shem per fjallet tuaja. Traditat e lashta e dinin se fjala eshte fuki krigjuese. Që do fjale këdel nga gogja gjuaji gjep një urdher universit. Te thuash, nuk mundem. Gjithë s'ka shkon kek per mua. Ose, nuk gjam kurre me fat. Eshte si te programosh energjine tende per te perseritura të kufizime. Zeven dhe sogjeni ate me pohime me frekuense të larte. Une mundem, gjam gati te pranoj. Gjithë s'ka me udhezon drajt ke limit tim. Trupi gjithashtu merë pjese në kete proces. Dieta, pushimi dhe frime margja gjuaj gjane shtillat e vibrimit tuaj fizik. Duke ngrene ushkime të gjalla, fruta, fara dhe duke pire ugje të paster, gjur risni energjine tuaj kelizore. Gjumi I mire riparon fushat tuaja delikate të energjise. Dhe frime margja e vetedishme, e praktikuar nga dale dhe me vemendje, riorganizon frekuencat tuaja të brendshme. Qado titje shel energji tere. Qado naksgjerje e agjerit shkrin të vjetre. Por sekretime I telle eshte gjendja gjuaj emocionale. Dashuria. Mirengjogja dhe gezimi gjane notat me te larta në spektrin vibrues. Nëse I kultivoni ato. Nuk ka rendesi se qfare ndodh gjashte. Do te vazhdosh të rezatosh drite. Lidhu me natyre. Degjo muzike harmonike. Retogjeni veten me heshqe ose bukuri. Se cila prej këtyre përvojave rikalibron fushën tuaj të energjise. Nuk ka te baje me detirimin e të menduarit pozitiv, por me kushtimin se kush gjeni vërtet. Një ke një energjike. Një shkendigje hajnore kë përgjeton materian. Kur tek të heni në ateve të digje, nuk do te keni me veshtire si per të terhekur gjera. Sepse e kupton kë tashme vibron në frekuensen ku ekziston gjithçka kë dëshiron. Vibrimin e një frekuense të larte eshte një menire per tu lutur pa fjale. Per ta e kur në bashkesimit të tere. Dhe kur të arrishat e gjengje, universi nuk ka nevoje këti të kërkoshas gje. Ai thjesht per gjigjet, sepse ti dhe ai gjeni tashme në të njajt e vibracion. Si të banonin e frekuencat e larta vibrimi gjuaj nuk ndryshon duke medituar një here ose duke perseritur frazat e bukura. Ai ndryshon duke jetuar me vetëdigje, dite pas dite, sast pas sasti. Shtëngje alkimi e vazhdueshme, transformogenit e denduren në drite, të perdiqmen në të shenjte. Ketu të urtet e lashte lanet e dhena të karta. Dhe nëse izbatoni ato, energjia gjuaj do të filloje të shkelke gjen nga brenda. Keshilla e pare eshte ti për shtatni mengjeset tuaja me universin. Per para se te prekni telefonin ose te mendoni per problemet tuaja, uluni per një moment. Merni frimetelle dhe toni në heshqe. Falemindrit, univers, per një ditete rezgjerimi. Kjo fraze e thjeshte hap kanalin e mirengjogjes, nga vibracionet me te larta ke egzistojne. Mirengjogja gjo vetem ke terhek me shume gjera per të silat duhet të jesh mirengjohes. Por gjithashtu rikonfiguron fushen tënde te energjise, duke e per shtatura te me bolekun. Ke shila e dita eshte te pastronim gjedisin peret. Sa do vendem bart gjurme vibruese. Urtaret egjiptiane dhe murgjit tibetiane e dinin se mbashgja e hapesirave te pastra ishte gjithashtu nje praktike shpirterore. Regullimi, gjegia e temgjanit. Perdorimi I tingugjve te bute ose kiringjve nuk eshte dekorim. Eshte alkimim gjedisore. Që du objekt në harmoni per forkon frekuensen tuaj te brendshme. Se treti, a imbron energjine tuaj nga rjedhjet e padukshme. Jo te gjithe vibrojne në ten jajten frekuense, dhe disa mbartin trazira te brendshme. Mos I gikoni, por as mos I ngarkoni. Nëse ndiheni të lodhur pasi keni folur me dike. Imagjinonin gjë drita te arte ke gjumbeshtjel dhe perseriteni menderisht. Une e kthej tek gjithe energjine ke nuk eshte e imgja me dashuri dhe mirengjogje. Ki ritual I vogel eshte nje barriere ndrisuese ke ruan ekuilibrin tuaj. Ke shilla e katert eshte të rrisni dridhjet tuaja emocionale. Kur lind frika,
Zemerimi ose trishtimi, mos u rezistoni atyre. Vezgogjini ato me dhemshurit e lerini të kalojnë përmes gjush, si rëtëke përshkojnë në gjekil të gjere. Mbani mend, problemi nuk eshte të ngjesh, por të ngeqeshne atë këngjen. Nëse mund t'i vezgoni emocionet tua gjame vete digje, ato vete du të transformohen në drite. Se pesti, perdorni fukine e tingullit dhe heshqes, dëgjoni muzike në frekuencat e shenjta, të tilla si 4 kind e 30 e di herk ose 5 kind e njezet e 8 herk. Të silat të lashtet i konsideronin dritgjet e dashurise, por kushtogjini edhe momente heshqes absolut. Në heshqe, shpirti riorganizohet dhe dritgjet kaotike treten si pluhurin e ere. Dhe se fundmi, perseritet e vertet e në tendes donate para se te flesh. Nuk ka rendesi se çfarë eshte. Unë jam në harmoni me universin. Unë jam i bolshem. Jam i mbrojtur. Duke e perseritur kete, ti vullos frekuencen e dites sate. Në ndërgjekshmi a gjuash du të perthithe ate ndersa flini. Duke tërhekur versionin me të larte të realitetit tuash drajt gjush. Që do frime marje, që do mendim, që do gjest mund të gjeten gje akt magjik. Nuk keni nevoje per tempuj apo rituale komplekse. Ti vetegje tempulli, tingulli, frekuenca. Kur esen me ateve të digje, edhe heshtja behet një luqje. Sekreti këj universi gjithmon e peshperit, gjithska eshte energji. Qa do gje vibron. Qa do gje përgjigjet. Ki eshte ligjime i vjeter. Parimi kënë gjerezit e mensur murmurisnin në tempugj, manastire dhe male. As gje nuk eksiston gjashte dritgjes. Edhe heshtja pulson me nje frekuencet e kaktuar. Edhe materia me e dendur valezon në ritmin e nje simfonie kozmike të padukshme. Kur e kupton kete, nuk ndihesh me si nje gjete e rembier nga fati. Filon të shohesh veten si pjeset e pulsit universal. Nje shkendigje brenda zemres se madhet e gjithçka gje. Realiteti pushon se keni diçka kjo të ndodë, dhe behet diçka këti bashke krigjon, qast pas qasti, mendim pas mendimi. Sepse e vërteta eshte se universi nuk i dëgjon fjalet e tua, por vibrimin tënd. Mund të thuash, dua bollek, por nese mungesa vibron brenda tegje. Kjo eshte frekuenca, kjo do të leshosh. Dhe universi, i sili di vetem të reflektoje, do të gjuk tegje me shume bosh lek. Por kur filloni të ngjeni plotesi, edhe nese ende nuk keni gjithçka ke dashironi, energjia gjua gjëndrishon, agjo ngrihet, dhe pastaj, realiteti, sinje paskire, përshtatet me frekuencen tua qëtere. Alkimistet e dinin kete, asgje nuk mund të transformohet panksetesi, dhe kjo ngrohtesi, në terma shpirterore, eshta emocioni vete di shem. Kur shkiptoni unë gjam me bingje, dridja e fjaleve tua gjandes planet e padukshme, unë gjam drite, unë gjam bolleku, unë gjam teresia ke manifestohet në përmgjet me gje. Se cila prej këtire frazave nuk eshte nje pohimi tjeshte. Shta nje dekret vibrus, nje urdher per universin. Pra, sekreti nuk eshte të zoterosh energjine, por të behesh ajo. Nuk eshte të kontrolosh rjedhen e gjetes, por të valezosh me te. Njerju i mensur nuk përpiket të ndryshoje rjedhen e lumit. A i gjitet në te. Duke besuar se ajo du të qoje atje ku duhet të gjete. Bajement kete. Te vibrosh në një frekuenset e larte nuk du të thote të ingjorosh e resiren, por të ndrysosh ate me pranine tende. Nuk ka te begje me arratisjen nga bota, por me shenjterimin e saj me frekuensen tende. Tingulli i frime marje sate, rahgjet e zemre sate, shkelkimi i mendimeve të tua. Gjithçka eshte pjese, e se njajtes melodike nuk ndalet kurre. Keshtu ke heren qeter ke pjesni veten pse gjerat nuk po ndryshojne, mos shikoni gjashte. Ambilni si te, dëgjoni gumegjimen e kete brenda gjush dhe pjeteni veten. Çfare frekuence po le shoqtani. Përgjigja e kesaj pjet gjegje eshte harta drejt realitetit tua shteri. Sepse kur meson të vibrosh sakte, universi nuk eshte me ngjemister, eshte reflektimi jët.